tregohet se një burr i moshuar po u thonte me të birin drejt një qyteti të largët. Atyre u dueshin dy ditë rrugë për të mbërritur në destinacion. Me vete, kishte gomarin dhe plaçkat. Her pas here, burri moshuar pëshpëriste aq sa e dëgjonte edhe i biri. Zoti na ruajt nga më e keqja. Teksa vazhdonin në rrugtimin e gjatë, gomarit i thyet njëra këmbë në mes të rrugës. I moshuar i tha: "Zoti, na ruajt nga më e keqja." Të dy morën plaçkat në krah dhe vazhduan rrugën. Pasi kishin përshkuar goxha udh, të moshuarit i thyet këmba dhe kishte të pamundur të ecte. Ai u mbështet në supet e të birit, të cilit i pëshpëriti: "Zoti, na ruajt nga më e keqja." Përveç se duhej të mbante të atin, djaloshit të ri, i duhej të mbante dhe plaçkat. Teksa vazhdoni në rrugën, i riu pickohet nga një gjarpër. Ai u shtri për tokë nga dhimbja. Sa kaq, i ati ju afrua dhe i tha: "Zoti, na ruajt nga më e keqja." Këtu i biri se përmbajti dot vetën dhe tha: "E çfarë që nga më e keqja se kaq." Pasi u përmirësua pak, baba e birë morën udhën drejt destinacionit. Sigurisht, ishin vërnuar shumë për shkak të peripecive. Kur mbërritën në qytet, ata u befasuan me atë që ushinin sytë. Qyteti ishte goditur nga një tërmet i fuqishëm, i cili e kishte rënuar komplet. I moshuari e pa të birin në sy dhe i tha: "O bir, nëse nuk do na kishin ndodhur gjithë ato peripeci gjatë udhës, do të kishim mbërritur në kohë dhe sigurisht do të na kishte ndodhur më e keqja. Do ishim në rënojat e tërmetit tani, vëllezër dhe motra. Le të jetë ky interpretimi ynë për shumë ngjarje që na ndodhin në jetë. Kështu, do të mund të triumfojmë ndaj stresit, ankthit dhe tensionit. Le të kemi opinion dhe pritshmëri të mira nga Zoti. Le të mbështetemi Zotit në çdo moment të jetës tonë. Le të jemi të sigurt dhe të bindur se nuk ka më të dhemsur dhe më të urtë se sa Zoti gjithësisë, dhe se çdo gjë është e shkruajtur nga shkruesi më i mirë. O Zot, Ti ke në dorë gjithçka, në tokë e në qiell. Ty të lavdërojmë dhe falënderojmë."